Atëherë kas në përfundim të shqyrtimit administrativ të ankimit kundër vendimit të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve numër 156 datë 17/3/2018, bazuar në analizën e fakteve dhe provave të administrora me shumicë votash, mbështetur në shkronjën C.1 në 30 të vendimit numër 3 datë 16/2020 të Komisionit Regulator vendosi 1. Prarimin e kërkesës ankimore numër 5 datë 19/3/2021 të subjektit zgjedhor Koalicioni Partia Demokratike Aliansa për Ndryshim. 2. Ndryshimin e vendimit numër 156 datë 17/11/2021 të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve për shqyrtimin e kërkesës për regjistrimin e listave shumëmemorore të Koalicionit Partia Demokratike Aliansa për Ndryshim për zgjedhjet për kuvendin të datës 25 prill 2021. 3. Regjistrimin e listave shumëmemorore të subjektit zgjedhor Koalicionit Partia Demokratike Aliansa për Ndryshim sipas listës së depozituar në datën 16/3/2021 pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. 4. Ky vendim hyn fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe 5. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim në Kolegjin Zgjedhor pranë Gjykatës Apelit Administrativ Tiranë brenda 5 ditëve nga hyrja në fuqi e tij. Vendimi i arsyetuar dhe i plot do të jepet sa më shpejt, sa të zbardhet. Faleminderit.